Mirëmëngjesi, mirë se u rikthyet në program. Kemi mbërritur në intervistën e tretë, ku do të lidhemi me Valmira Ramadani dhe Dhurat Sulejmanin dhe trajnerin e tyre Edon Ibrahimi. Dy vashat tona dardane kanë shkruar historinë e Kosovës me plot gojën sepse për herë të parë në histori kanë sjell Kosovës medalje të argjend për sa i përket volejbollit në plazh. Vajza dhe Edon, mirëmëngjes, ju përshëndesim nga Tirana. Keni arritur ndo pak ta merrni veten pas të ska shumë emocioneve që kishit gjatë garës që ndodhi gjatë ndeshjes? Kusht të dojë mund flas? Atëherë po flas on. Po, kemi pushu, kemi pas një ditë ko, po thuaj se po hymë dytën e dytë pushim. Emocionet ishin të papërshkrueshme. Ti sillesh Kosovës një medalje ballkanike në senior është mjaft e vështirë. Dim cualitetin e vendeve të Ballkanit, por ja arritëm, unë bashkëlojtarja ime dhe trajneri ja dalëm. Edon, më trago pak për vajzat. Sa kohë kanë që vajzat trajnohen me ty dhe kishe besim se ato doja dilnin të sillnin një medalje të tillë në Kosovë? Ishte surprizë për ju apo ti e vje dorën zjarë që po, këto dy vajza mundet që ta sillin një medalje? Përshëndetje. Si fillim, këto vajza edhe unë kemi fillu karrierën në të njëjtin ekipë. Ku unë kam qenë trener, kurse këto vajzat kanë qenë duke u zhvillu si lojtare. Dhe ne, pas fitimit tash të kësaj medalje, realisht u mbledhëm, edhe po bisedonim, edhe po thonim për planet që i bënim kur ishim më të ri. Dhe po, realisht të vajza kanë arrit shkoll gjitha sukseset, duke unis prej generatës U18, U20 dhe U22 kanë fitu gjithë qka sa i përket kampionateve balkanike. Njëve në mungën të vetëm medalja në senior, të cilën ne e arritëm dhe pa tjetër që ne e kemi besu se një ditë të të vi, por edhe besoj se edhe para nisjes në kampionat, në bisedën që kemi pas me vajzat, unë ju kam të regu edhe kemi besedu që kjo është kampionati ku ne kemi gjasat më të mbaja me u shpërblyj me medalje. Andaj, unë besoj se kjo nuk është as pak rasti, po është një pun e cila është bë gjatë shumë viteve me radhë, që tani po na kurorëzohet me titullin nën kampion të Ballkanit. Atëre, nëse të gjithë i shojmë në plazhe duke luajtur volejboll aty Valmirin dhe Dhuratën, mos u afroni vajza se e keni betejën dhe e keni ndeshjen e humbur, se me ato nuk bëhet fjalë, duke qenë se tashmë është bërë trend që hapet sezoni turistik, fillon plazhi, loja me volejboll. Edhe dy gocat bukura, domethënë kush do ishte gati të humbte me to, domethënë. E keni të humbur. Po sa e keni vënë re këtë pjesën për të kërkuar nga shoqëria që me Valmir dhe me Dhuratën do jemi ne si skuadër, sepse e dim që do jemi fitues gjithmonë. Me qënë se jeni dhe shoqe të ngushta, apo jo? Po. Shoqëria, dhe me tona ka ndimu shumë, që ishtë në fillimet e karierës tonë, mi jemi konë gjithmonë bashkë, edhe jemi afru gjdo herë ma shumë, shtu të shoqëria në ka ndimu shumë edhe në lojën që e performojnë. Pa, e kritikoni njëra tjetërën përse vajtët e kjo pozicion, duhet t'ishe të reguar me shkathët për të ecë më rëpar, duhet t'a kështë e dhur topi më mirë. Po, besoj që edhe në këtë aspekt që që janë amunëson me konë ma qira me njëna tjetërën edhe me folë ma lirë. Dë më thënë edhe ju jeni si puna jonë me skuadrën e Kalçetës, që grindemi me një tjetën theremi dhe. Jo po t'hiku, jo po t'kaloj, jo po... Jo, nuk është e grindemi, por i pranojmë kritikat me... Aha. Me superioritet. Kush është me e rep nga ju të dyja? Pak me e rep të është Valmira. Duket Valmira. Realisht në sportin e beach volley, karakteristikat e lojtarve. Pa tjetër duhet tjetë njeri që udhëheqin fush. Nuk munden me qenë dy lojtarë që udhëheqin. Po. Gota qëfar pozicioni kanë për shëmbull? Si luet loja? Njëra duhet të rinë rjetë, njëra në port? Po, Dhurata është lojtare që bën blokun, Valmira e bën mbrojtje.
edhe realisht lejtarit që bën mbrojtjen shem më shumë. Po pra, prandaj edhe më erë Valmira. Për ato Valmira është pak ma e rre, le të themin thojza, edhe për shkak që edhe pozita e saj ja mundson me përcjell lojën pak më mirë edhe i jep këshilla vazhdimisht dhuratës për bllok. Po më bëka çudi nga videot se po shoh që luajnë vetëm dyshe. Ashtu është. Beach volley dyshe është. Oh, po. Dyshe është. Kaq e kemi skuar maksimum. Kisha përshtytje që do ishte grup. Jo, është lloj tjetër volejbolli. Po beach volley si për meshkuj, si për femra e kemi dyshe. Erdhi momenti sa si është kjo karma. Nuk ketë antar të tjerë skuadrës, si është përveç trajnerit, mund të jetë fizioterapisti, përgatitësi atletike, gjëra të natyrës, po dy. Formacione. Dyan, ma dje, me sa jemi djeni dhe nuk ndrohen. Nuk ndrohen. Me sa jemi djeni. Jo. Nuk ka ndrime. S'ka ndrime, do mund të del shpirti apo jo goca se kështu duket e bukur. Edhe nëse lëndohesh, do mund përfundon gara, po ndrime nuk ka. Po pra po, sigur me qenë tenis, do mund. Po ju del shpirti, me siguri, është e lodhshme, apo jo, do mund. Po. Por ama jeni sport me kostot lirë, nuk keni nevojë për atlete. Realisht është edhe në Shqipëri, po edhe në Kosovë. Unë mendoj se sidomos Shqipëria nuk e di pse nuk angazhohen më shumë, duke marrë parasysh se ju keni edhe plazhin atje. E kemi pas ndërmend të ndërtonim disa fusha, po pastaj doli që duhet bëshim një dy pallate atje, dhe kështu që e la. Është më e leverdishme të bësh një pallat 10 kaç, pastaj 10 metra dhe 3 kate futën brenda. Po çfarë thua ti ku bëhet në rër aty llogarisin vendin e shezlloneve, sa shezllon mund të humbasin. Pastaj kemi edhe pistolerët e shezlloneve, domethënë i kemi gjithë ato. Prandaj më mirë lut Kosovës. Unë do të pyes janë pak gocat. Ne improvisojmë me fusha këtu në Kosovë. Po. Edhe po ja dalim mjaft mirë edhe pse shumicën e kohës edhe viteve të kaluara ne përgatitjet zakonisht i kemi kryer në Shqipëri. Për shkak të Po. Jo, kushteve më të vëlletshme dhe më të përshtatshme. Sepse aty i keni të krijuar, ju i krijoni kushtet. Po, pikrisht kjo është. Po, edhe te kosto janë nëse flasim. Nëse flasim për volejbol në palestër, minimumi lojtarëve është 14 lojtare plus stafi. Dikon arrin te 20 persona. Kurse në beach volley janë 2 lojtare, 1 trajner, 1 përgatitës atletike dhe 1 mjek, që mjeku nuk është pa tjetër i domosdoshëm me qenë i pranishëm në për seanca stërvitore apo diçka e tillë. Lesi, një fizioterapist duhet gjatë ndeshjes. Po, kostoja për 4 persona dhe për 20 persona ka dallim shumë të madh. Gjithsesi edhe me beach volley është shumë më lehtë të arrijet te medaljet edhe në Europë, edhe te medaljet olimpike edhe gjithkohon se sa te volejbolli i palestrës. Duke marrë para ty se janë veç dy lojtare, cilat është shumë lehtë mi kontrollu dy lojtare se sa mi kontrollu 14 lojtare. Pa diskutim. Kaq lehtë është me i kontrollu sa Valdita nuk ta ka da dorën te kraut, ma gjithë kohës. Jo, është moja. Është dora jote. Është dora jote. Për çfarë do të bësh dorën pa lehtë? Pa çfarë do të bësh? Vetë. Nuk më vlem me pull më shumë. E, kuptoj. Shikoj, kam përshtypje se ju të tre jeni edhe miq përveç se keni marrëdhënie profesionale me njëri tjetrin. Duke marrë parasysh që edhe gocat, kam përshtypje se ju goca jeni njëof në fush apo keni pas njohje të mëparshme? M'fal. Jemi njëof edhe nga shkolla pak, por shumë pak. Por volejbolli ka qenë sporti që na ka bashku më shumë dhe kemi pas synimet e njëjta, qëllimet e njëjta dhe shoqëria vetë ka funksionuar shumë në aspekt më të mirë për sport. Si e keni marrëdhënien me trajnerin? Ju bën ai kritika apo jeni miq? Na bën kritika. Jemi miq jashtë fushës volejbollit. Jemi miq shumë të mirë, përveç asaj na këshillon shumë, edhe jashtë volejbollit, por kur futemi në fushë, në palestër, aty mbaron shoqëria, aty fillojnë edhe kritika, fillojnë edhe... Ja ktheni ndonjëherë fjalën trajnerit? Ç'ishte ky reagim? Valmira paska më të lehtë.
Fol Valmira se dhe ty i kemi gjithë shpresat. Është puna, unë e tregova edhe në fillim, se ni për pos beach volleyt, neve na bashkon edhe klubi në palestër, se jemi në të njëjtin klub. Edhe ne punojmë bashkarisht që 9 vite, 10 vite punojmë bashk. Po pse, edhe... gocat janë dhe në një skuadër të regull volejboli? Po, po, edhe unë jam trejnjeri në këtë skuadër. Në... A ti edhe i beach volley dhe i trejnjeri, për si quhet skuadra juaj? Fair volley nga Fair Izaj. A, Fair volley. Dile... Po, ore, si ja si bëjnë të gocat në... janë kajtë holla në Fair Izaj, më unë sa erë vinë Fair Izaj shtoj nga 2-3 kile, më burë. Për këtu besoj munden me pojnë tu, po besoj që pregaditja stërvitet e bojnë të vetën. Unë kam një pyetje teknike. E disa mirë hajtë Ferizaj. E kam qënë një herë, kam qënë. Kam një pyetje teknike për vajzat. Sa të sikleqme dhe jo të sikleqme mund t'jenë në robët e plajit kur luani ju volejbol? Mendoj që jemi mësu, mendoj që jemi mësu me roba plajë, po ka momente kur edhe ndihemi në siklet. Ka momente të sikletshme, por kur të rëmben loja atëherë, harran, e harran. Tek e fundit plajë është. Jo, dakord. Në rregull, mirë që e thonë. Jo, neve mund të luajmë me shoqërinë dhe bën këto. Ne tifozët, sidomos ultrasit, nuk ndjehemi siklet. Te kuptueshme për ty. Po, pra, shtoj shikueshmëria. Super kuptueshme. Beach volley ka një shikueshmëri mjaftë. Jo, e ka përndër. Unë nga njerë dhe kur mikën në padashje telekomanda ndaloj, dhe studioj skemat, se kjo është gjithë ideja. Po, me lapse me letër në dorë. Po, ti, me siguri edhe unë përdojmë ti për cilë aksionet. Taktikën e lojët. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. E shonë profesionalisht. Shonë shumë të gjithë për beach volley. Po, vrejët, po vrejët. Një rriti interesi, apo jo? Me gjithë dhe goca jeni shumë të mjera, jeni shumë zonja. Dhe jurojmë shumë suksese, jurojmë ju të dyave, jurojmë gjithë skuadrës volejbolit të Fair Izajt. Edhe juve si trajneri që të keni sa më tepër mundësi dhe sa më tepër suksese, medalje. Në vitin tjetër i presim kampion, se këtë herë ishin nën kampion. Vitin tjetër kampion. Medalja Argjendis është fër dhe letë. Jo, për herë të parë në historinë e Kosovës. Provoj njërë, sot është shkon temperatura 39 gradë Celsius. Shko luaj njërë dhe shqie zë që ndonë. Goca ju përqafojnë, ju rëmë gjithë njërë. Shumë që shumë falim dirit më rëpashim. Por të qamë të nga treza që bënë. Për jo më të shumë. E vizë da ja që pala duartë. Për jo pëse më dukë sigur. A e vërë e rejtë të përshkëmë. A e vërë e duke e po. Për ndoshta ishte gabimi im. Ishte, ju thutë, mos të ndoshta. Ishte me ishte. Ishte gabimi im. Se morëm qafe dhe trejneri në këtë rast. Por nese, është një gjë që nuk vjetë. Ne këtë pun kemi. E nuk është tera parë që nga trojmë dy njëndë. Qofse Romina nuk ka një pyetje të fundit, do nëse. Jo, mirë pafsh. Pafsh, nesër.